Good morning, everybody. I hope you're doing fine. I'm Jess Chieffish, President of your Mir. The topic for today's class is an extracurricular topic. Tema për orën e sotme të mësimit është një temë ekstrakurrikulare, bullying and bullying. Bullizmi dhe personat të cilët bullizojnë. Actually, you'll be focusing on page 66 of your students' books. Fokusojni në faqen 66 të librave. Before we consider what bullying is and the content of the reading material, para se shqyrtojmë çfarë bullizmi është dhe përmbajtjen e pjesës së leximit. Let us identify which of the following could be kinds of bullying. Përpiqemi të identifikojmë së bashku cilat nga format e mëparshme mund të jenë forma bullizmi. Call somebody names, të vësh epitetet të dikujt, make fun of somebody's appearance, të talësh me prangjen e jashtme të dikujt, write nasty things about somebody, të shkruash gjëra të pakëndshme, të pahishme për dikë, steal somebody's money, të vjedhësh para të dikujt, tell lies about people, të thuash gënjeshtra për njerëzit, borrow things from people and keep them forever, të huazosh gjëra në njerëzit për mos I kthesh ato, të mbash për gjithmonë, force people to do things they don't want to, të detyrosh të tjerë të bëjnë gjëra që nuk duan t'i bëjnë, or hate people, apo të godasësh të tjerët. What do you think? Actually, they are all kinds of bullying. In fact, të gjitha ato janë forma bullizmi. So, to bully means to use power to hurt or frighten somebody, sepse të bullizosh, të plot, të përdorësh atë farë pushteti që ke në dorë, për të lënduar ose për të friksuar dikë. Where do you think bullying can happen? Si shikoni ju, zonës nderuar, ku ndodh bullizmi? Who are the bullies? Cilët janë persona që bullizojnë? Why do they bully? Përse ato ushtrojnë këtë formë reagimi bullizmin? Listen to the interview, dëgjoni këtë intervistë dhe kontrolloni ose merrni disa nga përgjigjet pyetjet së cilave I parashkruan në fillim. Listen to this interview and try to find out some of the answers, questions of which we reviewed and introduced at the beginning of this interview. Today I'm talking to Andrew, who is 14 and was a victim of bullying. Welcome to the show, Andrew. Thank you. So, Andrew, tell us when and where the bullying started for you. It started about 5 years ago in school. My family had just moved to a new area, and so I was new to the school. Right, so you didn't know anyone? No, no one. That must have been difficult. Did the bullying start right away? Yes, it did. I tried out for the football team because I thought that would be a good way to get to know people. After the first practice, a group of boys came up to me and told me not to come back to practice again, or they would beat me up. What did you do? I told my parents, and my dad called the football coach. The coach explained that those boys were jealous of me because I was a good player. Tell us what happened next. Well, I went to practice again the next day, and I did really well. The coach put me on the starting line with a group of older boys. They were all really impressed with my skills. So I told two of them what had happened to me the day before. Did that help the situation? Yes, definitely. The older boys told the bullies to leave me alone and that they should be happy I was on the team because I would be able to help them. Eventually, we all became friends, and the bullies even said they were sorry. So your experience with bullying was because people were unhappy about themselves and felt threatened by your abilities? Yes. I know sometimes bullies have been bullied themselves and don't know how else to handle a situation. It is really unfortunate. What have you learned from all this? I have learnt
that if I ever see or hear anyone being bullied, I will help that person. No one should ever feel alone or scared. That is excellent advice, Andrew. Thanks for talking to us today. Next on the show? So, do you agree with what Andrew said? No one should ever feel alone or scared? Bini dakord me atë çka Andrew këshilloi? Asnjë nuk duhet të ndihet i vetmuar ose i tmerruar? I'm sure you do. Now it is time to consider the poem a student, Chloe, wrote, and the way she felt about bullies. Të shërtojmë një poezi që një nxënëse, Chloe, shkroi dhe mënyra se si ajo ndiheshe për personat të cilët bullizojnë. Before we consider the poem, please try to focus on the check this word section përpara se shërtojmë poezin. Ju lutem fokusoni tek hapësira kontrollo fjalorin. Bully. Bully. A person who uses his power or strength to hurt or frighten someone. A person I cili përdor fuqi apo forcë për të lënduar apo friksuar dikë. Punch. Punch. To hit someone or something hard with a fist. Godas. Godas me grusht. Stomach. Stomach, the front part of the body below the chest. Stomach në shqip. Stamp. To step on someone or something hard. Stamp është të godasësh me këmbë. Boss. Boss, a person who controls or gives orders to workers or an employer. Boss është një person I cili kontrollon dhe jep urdhra punëtorëve. Slave. Slave, a person who is owned by someone else and is forced to work for them. A person I cili është në pronësi të dikujt tjetër dhe detyrohet të punojë për to. Termi në shqip sklav. Weak. Weak, not strong and healthy. Pra, jo I fuqishëm apo I shëndetshëm, që do thotë I dobët. Now it is time to listen and read the poem. Tani që ne shërtuam fjalorin, është momenti të dëgjoni dhe lexoni poezinë. Bullies by Chloe Wynne. Bullies in the playground, bullies in the street. They'll punch you in the stomach, they'll stamp on your feet. Don't let them feel big, they're not the boss of you. Don't act like they're slaves, because they can't tell you what to do. Stand up to your fears. You're not the weak, mild petal. You're the big, strong tree stem. Okay, so now that we consider the vocabulary, I guess you understood and read the poem. You also had the possibility to listen to it. And now let us consider the way you have understood it. So try to answer this information this way we do the comprehension check. Për të parë se si kemi kuptuar, përpiqemi të përgjigjemi informacionit të kushtrimi 4. Në këtë mënyrë, ne bëjmë kontrollin e të kuptuarit. Which of the following pieces of advice are in Chloe's poem? Cilat nga pjesat e këshillave të mëposhme gjenden në poezinë e Chloe-t? Speak up, të ngrihesh dhe të mbrosh veten? What do you think? No, it's not found there. Okay, join and an after school club and make friends. Ti bashkangjitesh një klubi pas shkolle dhe të bësh shok? No, it's not found there either. Never be alone. Mos qendesh asnjëherë vetëm? No, it's not found in Chloe's poem. Ignore what bullies say. Does Chloe advise you to ignore what bullies say? A ju këshillon Chloe që të injoroni ato çfarë thon persona që bullizoj? Yes. Oh. How? Where? Po si? Ku? By advising us to do these things, të kena këshilluar të bëjmë këtë gjë. Don't let them feel big. Mos I lini ato të ndihen të mëdhenj.
Don't they listen to the bully? Does Chloe advise about this? No. Does Chloe advise about believing in yourself? Annak silloin Chloe și pensando vetanton? Yes. When she says stand up to your fears, grill them broj frikrat e tua, you're not weak, mild paddle, ti nuk je një petale e dobët dhe e butë, you're being strong tree stem, një kërcel I fort, I fuqishëm. Peme, I trung I fort, I fuqishëm, peme. Does Chloe advise not to let the bullies win? Në këshillon Chloe që mos I lejojnë persona që bullizojnë të fitojnë? Yes, she does. Where in the poem? Ku I shihim këtë në poezi? When she offers advice not to act like their slave, ku na këshillon të mos veprojmë si sklavërit e tyre. And does Chloe advise to tell to your parents? Na këshillon Chloe që t'ju themi prindërve? Actually, no. But I would advise you to share everything with your parents. Pra Chloe nuk e përshinte në poezinë e saj, por unë si mësuese do I këshilloja që të ndani çdo gjë, çdo ndjesi me prindrit tuaj, because that's help, and that is where help is received too, sepse kjo nuk kupton ndihmë, dhe kjo nuk kupton edhe nga një nga format e ndihmës që mund të merren gjithashtu. So don't forget to share everything with your teachers and your good friends. Gjithashtu mos harroni të ndani çdo gjë me mësuesit dhe miqt tuaj të mirë. Exercise number 5 is going to be part of your homework. Detyra e shtëpisë ushtimi 5 do jetë detyrë shtëpie, collecting information about bullying under the headings. Mos harroni të mbledhni informacion për bullizmin, duke përfshirë informacion rreth what is bullying, çfarë është bullizmi, who are bullies, cilët janë persona që bullizojnë, why do they bully, pse ato bullizojnë, where does it happen, ku ndodh ky fenomen, and what can you do, çfarë mund të bëni, make a presentation to the class, të bëni një prezantim provën e ardhshme online. You can use the keyword bullying. Mund përdorni si term kyç termin bullying. Që Ardiana juron punë të mbar. Goodbye until the next class. Deri orën e ardhshme, ju do qofsh.